Psalmi 35. O Zot, përleshu me ata që përleshen me mua, lufto me ata që luftojnë kundër meje. Merë mburojnë dhe pasmorën dhe qohu të më ndimosh. Nxirre shtizën dhe zëru rrugën atyre që më përndjekin. Thua i shpirti tim, unë jam shpëtimi ytë. Mbetëshin të shushatur dhe të turpruar ata që kërkojnë jetën time. Kthefshin kurrizin dhe mbetëshin të shushatur ata që kurdisin të keqen kundër meje. U shpërndafshin si byku dhe era dhe angjëlli Zotit i dëboft. Qoft rruga e tyre e errët dhe me shkarje dhe angjëlli Zotit i përndjekt. Sepse pa pasur asnjë arsye, më kanë ngritur fsheura zi rrjetën e tyre. Pa pasur arsye, më kanë hapur gropën. Një shkatrim i papritur u rënd mbi krye, i zënë të rrjeta që kanë fshehur dhe rëndçi në gropën që kanë përgatitur për shkatrimin tim. Atëherë, shpirti im do të ngazëllojë tek Zoti dhe do të gëzohet për shpëtimin e tij. Të gjitha kockat e mia do të thonë: O Zot, kush është si ti që e çliron të mjerin nga ai që është më i fortë se ai, të mjerin dhe nevojtarin nga ai që e plaçkit? Dëshmitar të pamëshirshëm ngrihen kundër meje dhe më pyesin për gjëra për të cilat unë nuk di asgjë. Të mirën e shpërblejnë me të keqen, duke e lënë kështu të pangushëlluar jetën time. Megjithatë, kur ishin të sëmurë, unë vesha grathoren dhe e mundova shpirtin tim me agjërim dhe lutesha me kokën e përullur mbi gjoks. Shkoja rreth e rrotull sikur të ishte fjala për një shok o për vllahën tim. Shkoja fort i kërrusur nga dhembja, ashtu si një njeri që mban zi për të jëmën. Por kur u pengova, ata u gëzuan dhe u mblodhën bashkë, u mblodhën kundër meje disa shpifës, të cilët nuk i njija, më kanë shqyer pa pushim. Bashkë me disa palaço zemër katran, kërcëllin dhëmbët kundër meje. O Zot, deri kur do të vazhdosh të shikosh? Shpëtoje jetën time nga shkatrimet e kurdisura prej tyre, të vetme në pasuri që kam, nga dhëmbët e luanve. Unë do të të kremtoj në kuvendin e madh, do të lëvtoj në mes të një populli të shumë. Mos u gëzofshin me mua ata që pa hak më janë bërë armiq, mos e shkelshin syrin ata që murrejnë pa arsye, sepse nuk flasin kurrë për paqe, por kurdisin mashtrime kundër njerëzve paqësor të vendit. Po e hapin gojën e tyre kundër meje dhe thonë: "Ah, ah, e kemi parë me sy tanë." O Zot, ti i ke parë këto gjëra, mos esht, o Zot, mos u largon nga unë. Zgjohu dhe çohu për të më siguruar drejtësi dhe për të mbrojtur çështjen time, o Perëndi, o Zoti im. Gjykom sipas drejtësisë sate, o Zot Perëndia im, dhe bëj që ata të mos kënaqen me mua. Dhe të mos thonë në zemrën e tyre: "Ah, pikërisht ashtu siç e donim," dhe të mos thonë: "E gëlltitëm." U turpërofshin dhe u përshtjelofshin gjitha ata që gëzohen nga e keqja ime. U mbulofshin me turp dhe me fyerje ata që ekzaltohen kundër meje. Këndofshin dhe gëzofshin ata që kanë në zëmër çështjen time të drejtë dhe thënëshin vazhdimisht: "Lëvtuar qof Zoti që e do paqen e shërbëtorit të ti." Gjua ime do të kremtoj drejtsin tënde dhe do të këndoj lëvtimin tënd tërë ditën.